pretend that airplanes in my sky like shooting stars. I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Use a dream or a genie or a wish to go back to a place much simpler than this. Cause after all the party and the smashing and crashing, and all the glitz and the glam and the fashion, and all the pandemonium under all the madness, there comes a time when you fade to the blackness. And when you're staring in your phone in your lap, and you're hoping but the people never call you back. But that's just how the story unfolds. You get another head soon after you fall. And when your plans unravel in the sand, what would you wish so if you had one chance? So airplane, airplane, sorry I'm late, I'm on my way, so don't close that gate. If I don't make that, then I'll switch my flight. Yeah. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? Use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we put down that airplane to the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we put down that airplane to the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now, a wish right now. Petro, urime. Të gjojmë pandin? Petro, ke krijuar një stil tëndin, një profil tëndin, por që të mos jemi monoton në të ardhmen, unë do të bije pak në pozitat e kolegëve të mi një vit më parë. Përfshirë Albanin, kur këndonin Classic Boys gati-gati të njëti stil, më thoshin, po si kur të ndryshojnë këta Classic Boys, si kur të cilin një tjetër loj fryme. Kështu që do të sugjeroja Sonit që të ofronte diçka tjetër pak më ndryshe nga stili këtyre javëve. Tuna. Petro. Ajo pjesa e fillimit, do me thënë introja me refrenin, për mua ishën shumë okej, me qëse një përgjede një këngë shumë e mirë. Me gjithatë jam shumë skeptike për pjesën rap, sepse mendoj që rapi nuk të shkon aq shumë. Në fund të fundit paktën të kishe improvizu e kishe bazën gati. Për t'jesh reper duhet t'jesh pak freestyle. Normal të t'japësh diçka një reptur tënden, nuk duhesh të t'jesh fix si pas këngës. E kishe bazën dhe mendoj që kishe hapësirë që t'bësh diçka nga Petro. Ndoshta sepse Petro është më shumë këngëtar. Atër duhesh të t'jashtë. Atër ndoshta është kënga e gabuar. Unë mendoj që Petro i realizoj shumë mirë. Mua më pëlqen shumë kënga, pa keq kuptime, më pëlqen shumë, po mendoj që dominoj më shumë rap, duhet të thënë rapi, dhe Petro nuk është që është reper. Dhe i realizon shumë mirë, se të bësh rap nuk është kaq e thjeshtë sa që mendoj njerëz, dhe që hajde janë fjalë. Duhet të jesh pak freestyle, jo të jesh i kopjuar. Po të bësh rap duhet të kesh frymarrjen, duhet të kesh një frymarrje goxha të mirë, të jesh goxha konstant në fjalët, të japësh flow, domethënë që është tip stili etj etj, dhe ti bësh të dyja që të këndosh goxha mirë, të interpretosh në piano dhe të bësh edhe rap, është diçka shumë e mirë dhe prandaj Petro i bën të treja. Për të dyja ndoshta, për të treja, Petro, unë t'ja vetëm dy personë të pa pak e shkuptime ndoshta, se nuk jam mentorja jotën, me gjithatë për mua repi ishte komplet. Mund të flasëm? Të flasësh pa tjetër. Dua të precizoj vetëm ja dy pika, le themi, profesionale, ndoshta kënga nuk ishte strofa, dhe duke mos pasur strofa, refreni u përsërit disa herë dhe kjo ndoshta pak e bëri të mërzitshme. Unë do t'ja kisha sajuar një strofë, pak përthyerje, flas në strukturën e këngës dhe Petro e ka parasysh se punon edhe vetë në studio struktura. Në kuptimin që të mos përsëritej shumë herë refreni, sepse i kënduar ishte vetëm refreni. E dyta është që pashë u lodhe pak, dhe ndoshta do ta kisha ulur gjysmë toni. Mi fjalë patë një lodhje, edhe pse nuk e nxore keq. Po jo, këto janë dy detaje që unë pash them në aspekti profesional, sepse Petro mbetet gjithsesi një artist shumë i kompletuar dhe një artist që kam përshtypjen që nuk mund të bjerë dot kurrë
poshtë mesatares. Me fjalë, është gjithsesi edhe kur diçka nuk është okay, ai prapë është e mesatarja e lartë, kështu që për këtë gjë unë e vlerësoj shumë. Na është bërë dhe pak Brad Pitt style sonte. Sa vota do kesh nga gocat i sot, Petro, si kur ta dish? Ku janë gocat këtu në salë? Me telefonat në dorë ta votojnë Petro, me X hapësirë Petro, dhe Petro nuk kthehet në shtëpi dhe na befason me një performancë tjetër javës që vjen. Suksese! Suksese!